Ka mjaftuar një takim me kryeministrin e Shqipërisë Eli Berisha që Michel Godet, profesor në Konservatorin Kombëtar të Arteve dhe Mjeshtrive, dhe Francis Merr, ish ministri i Ekonomisë dhe Financave në Francë, të mund të hedhin një vështrim nga Shqipëria. Me një titull që të intrigon që në hyrjet e tij, me një vështrim analizues të Shqipërisë, me një popull që sikurse thon autorët ka vuajtur shumë në historinë e tij, ftesa duket e qartë dhe e hapur. Europa nuk do të gjejë në Shqipëri vetëm interesa ekonomik dhe hapësira të mbrojtura, por edhe modeli një bashkëjetese dhe tolerancë fetare për të cilën ajo ka shumë nevojë. Feja kryesore aktualisht në Shqipëri është ndjenja kombëtare, thon autorët e shkrimit Godet dhe Merr, duke theksuar se Adheu i Nën Terezës është një shembull i pluralizmit të besimeve fetare. Godet dhe Merr sjellin një panoramë të zhvillimeve në vend, një prekje e kujdesshme historisë prej diktaturës deri në ditët e sotme. E frymzuar nga ekonomisti peruan Hernando de Soto, qeveria liberale kërkon që çdo qytetar të bëhet pronar toke, duke legalizuar përvetësimet e tij individuale, por duke përcaktuar një sipërfaqe tavan për çdo banor. Rezultati, nuk ka lagje me baraka në Tiranë, një qytet që numëron gati 1 milion banor dhe për më tepër janë të pak qiramarësit e ndërtesave të përbashkëta që janë bërë pronar të apartamenteve të tyre me një shumë simbolike. Michel Godet dhe Francis Merr kujtojnë ftesën e kryeministrit Eli Berisha për një drekë në Tiranë në 25 prill, një ditë pas takimit të tij në Paris me presidentin francez Nicolas Sarkozy. Ajo çfarë nënvizojnë ishin tre çështje për të cilat, siç dhe shkruhet në artikull, kryeministri Berisha u shpreh shumë i prerë. Shqipëria është bërë një nga vendet më të sigurta në botë. Numri i personave të burgosur është dyfishuar, korrupsioni i funksionarëve të lartë është frenuar dhe falkësaj fushatë reformash dhe ndëshkimesh afro 140 funksionarë të lartë janë gjykuar nga organet e drejtësisë gjatë tre viteve të fundit. Sali Berisha shpreh besimin për fitoren e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Ky ishte profesor i kardiologjisë i njohur për ndershmërinë e tij, është edhe humanist. Ai është i ndërgjegjshëm për nevojat, kërkesat dhe shërbimet publike të vendit të tij. Ai ka shprehur gjithashtu shqetësimin për pabarazinë në fushën e arsimit, që është thelluar pas shembjes së regjimit komunist. Ai na bëri të ditur se do të rishikonte pagat e arsimtarëve në sektorin publik, në mënyrë që ata të mos drejtoheshin në sektorin privat. Artikull shkruesit shprehi në pak fjalë optimizmin e tyre për Shqipërinë, vend që përbën një shans për ndërmarrjet që duan të përqendrojnë larg sipërmarrjet e tyre dhe me çmim të ulët për elasticitetin e tyre konkurues. Shqipëria, thon autorët, është e gatshme për të ndihmuar këto sipërmarrje e për të bërë Kina e Europës. Shqiptarët kanë vuajtur shumë. Tani ka ardhur koha për të ndihmuar që të rigjejnë shpresën tek e ardhmja, thot Merr dhe Godet. Europa nuk do të gjejë në Shqipëri vetëm interesa ekonomik dhe hapësira të mbrojtura, por dhe modelin e një bashkëtese dhe tolerancë fetare për të cilën ajo ka shumë nevojë, përfundon artikulli.